Ul nivelin e sheqerit në gjak. Zbuloni kurën e thjeshtë që ka lënë pa fjalë edhe ekspertët. Kanella është një erëz e shkëlqyer për shëndetin e njeriut edhe veçanërisht për diabetikët. Ajo ndihmon në uljen e nivelit të sheqerit në gjak, përmirësimin e ndjeshmërisë ndaj insulinës, pengon luhatjet e glukozës në gjak. Kanella bëhet kështu një erëz e domosdoshme për njerëzit e prekur nga diabeti tipi 2. Kjo sëmundje kompromenton mënyrën se si organizmi i kundërpërgjigjet hormonit të insulinës. Përpasoj, metabolizmi i karbohidrateve bëhet anormal, ndërkohë që nivelet e glukozës në gjak rriten. Si pas ekspertëve, kanella mund të imitoj insulinën dhe të përmirsoj ndjeshmërinë ndaj këtij hormoni. Qelizat i përgjigjen më mirë insulinës dhe transporti i glukozës është më i lehtë. Kësisoj, kanella është një kurë natyrale jo vetëm për diabetikët, por edhe për njerëzit e prekur nga faza fillestare e sëmundjes. Shkencëtarët shpjegojnë se pas ngrënjes së ushqimit, sidomos të karbohidrateve, nivelet e sheqerit në gjak rriten ndjeshëm. Luhatjet në nivelin e sheqerit në gjak rrisin rrezikun e diabetit dhe stresit oksidues. Sipas të dhënave, konsumi kanellës bashkë me ushqimet e pasura me karbohidrate mund të ngadalësojnë ritmin e zbrazjes së stomakut nga ushqimi. Ata besojnë se kanella bllokon enzimat trece që shpërbëjnë karbohidratet duke ulur sheqerin e gjak pas ngrënjes së ushqimit. Kanella është e dobishme në luftimin e inflamacionit, një nxitës i diabetit. Antioksidantët që përmban kjo erëz luftojnë radikalet e lira që shkaktojnë stres oksidues dhe përbëjnë pikënisjen e inflamacionit. Përpos diabetit, kanella pengon edhe shfaqjen e sëmundjeve të tjera që kanë lidhje me diabetin, siç janë sëmundjet e zemrës, tensioni i lartë i gjakut dhe sëmundja e Alzheimerit. Sasia e këshillueshme kanellës për diabetikët. Shumë studime rekomandojnë konsumin e një sasie prej 1 deri në 6 gram kanellë pluhur në ditë. Kanellën e gjejmë në dy varietete, kasia dhe kejlon. Kasia është kanella kineze dhe gjendet lehtë kudo, ndërsa kanella kejlon është ajo e vërteta me vlera. Shiritat e saj të mbështjellë janë të butë dhe të brisht. Shkopinjt e kanellës kasia janë të fortë e të trashë. Për para përdorimit të kanellës, diabetikët duhet të konsultohen me mjekun sepse ajo mund të ndërveproj negativisht me disa ilaçe.